Cili të zdojnë, si e një skalonë. Keni dhe një ashtyri që keni ndaluar tu? Okej, ashtyri në duaj për majmë të mërqënë, dhe që në selinë në shashën e tësore, por ju lutem të mbaroni punsa më shpet dhe të merë një masa për të lëvizur mjetet. Faleminderit me kuptimin, ditë mbarë. Ju lutem lëvizeni mjetin. Faleminderit, mirupafshim. Si kalova? Mirë, shiko, bëjmë penges për lëvizjen e mjeteve këtu, duke qenë se ka dhënë tapet ndalim qëndrimin pak sipër. Po, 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 me po, okay, okay. Lutem vetëm pak shpejt. Faleminderit shumë. Përshëndetje, si kalove? Lutem duhet ta lëvizni mjetin, sepse në bazë të NN 155 të kodit rrugor jeni në shkelje, duke u bërë penges për mjetet e tjera. Lutem, mund të lëvizni? Faleminderit. Mirëdita. Si jeni? Si kaloni mirë? Në bazë kodit rrugor mjeti është në shkelje, ku keni ndaluar. Keni ndonjë arsye? Ja sa futu ma të valizën. Jeni me familjen? Po, sa morën valizën, okay. Do ju tolerojmë sot, do japim mash këshilluese, por ju lutem të lëvizni mjetin sa më shpejt pasi bëni penges për mjetin e çarkullit. Faleminderit. Kalofshim mirë. Mirupafshim. Duhet ta lëvizësh mjetin, meqense sot jeni në mjet, po ju këshillojmë sepse nuk duhet të ndaloni këto. Faleminderit juve. Mirupafshim.